Për shoshe, një parasim të shkollë e knaqër, në këtë pike, po ishë të ardhë për tre pike. Të një loja e futbolit ka tre rezultate, dhe atë që prodhon fushën edhe ta pranojmë. Edhe pse dal tek pyetja e juaj, them që nuk ishim të kënaq sepse u pa dhe momentet e fundit dhe filluan duke sulmuar dhe duke qenë gjithmonë në më shumë kërkim fitores. Dhe kërkuam fitoren, nuk ishim se ishim të kënaq, sidomos në fund, patjetër që loja ka situatat e veta, njëri merr frerët një ekip, njëri tjetra, duke qenë se edhe janë dy pretendente, por duhet të pranojmë verdiktin e fushës. Mëndë që ishte rezultati drejt, apo jo? Për thash pak më parë që rezultati është ky që është, pa tjede që gjithdoj njëri i kërkon e shef futbolin nga këndë vështrimi vetë. Ne hymë gjithmonë në fush për ta fitu në deshin, dhe gjithmonë bëjmë analizë vetës tonë dhe nuk merim me të tjerë. Kemi gjera për të përmisu, do të punojmë për të përmisu, por ideja është ajo që gjithdoj në deshin futemi për ta fitu. Tani, u mendoj që kemi qenë më kërkus, do mos deri tek penaltia ne kemi qenë gjithmonë në ekuilibër, kemi qenë në zotrim topit, pa tjetër që kërkojmë edhe të përmisohemi, që të përmisohemi dhe mos vuajmë tranzicionin e skuadrës kundërshtare, duhet të kemi më durim në qarkullimin e topit, duhet të kemi më shumë kthjellësi dhe më shumë ekuilibër, që mos vuajmë tranzicionet edhe pse vaznia u përpoq vetëm me topat e gjatë ose me topat e dytë për turinis ose në tranzicion. Tani un kam thënë që kam gjetë aty një klub të mirë organizuar, një klub që i ka gjithë parametrat e një klubi europian, që ka infrastruktura, që ka mënyra si janë hallkat që gjithë secili ka punën e vet. Jam shumë i kënaqur që jam këtu, jam shumë i qetë. Dhe institucionet trajnierit është shumë rëndësishëm në këtë skuadrë dhe këtë po e vërtetojnë, kështu që gjej rastin për t'i falendëruar drejtuesit. Ka gjetë skuadrë të rritur dhe skuadrë me mentalitet dhe me karakter, kështu që na mbetet vetëm për të punuar, për të përmirësuar si unë dhe skuadra. Sot diçka veçantë, sot patet përballë te fiko Spanin, kolegë në mikë të mund që kemi bërë histori te Tirana, por sot ishit përballë njëri tjetrit. Shikoj te fiko nuk se njoh vetëm te Tirana. Kam qenë shumë vite në skuadrë me të, tek Skënderbeu. Kam qenë shumë vite në skuadrë me të tek Kombëtarja. Dhe kudo që tjetë si përbalme, si kramme, dhe të mbetet miku im. Suksese. Në nëjë.